dele. Quero me mostrar com outra pessoa, entendeu? Nós ficamos no box show. Porque se lá, eu ia me mostrar com uma pessoa que vivia assim. As para massa no Kenny, as para massa no Broice no Kenny. Mas sabe-se de uniforme, se não passa, no campasso, se não mostra um pé de vidro. Se me gasta, nem é gripe. Não sei gripe. Correr para quem me levou e para lá, não há bicho off, tem aí. Um chame para chegar, não se faz tipo. Eu acho que a maior prata vinha dar para a frente do Malé. Se viu lá, foi a prata vinha dar na cartolina, tá aqui. Camalho? Po, kam aplikuar dhe nuk më kanë dhënë. Neve kemi disa bagëti, i kemi këtu mata në orës të lumit, edhe ju thashtë të pak të në mëngjes se është burri vetëm, edhe ka nevoj që t'ja shtish se ato milen tani, doj një njeri që t'i shtish, edhe nuk më lanë. Jam e detyruar, jam e detyruar. Si të bëjëm, filëm pa mjel, talëm prodhimin të iki dëm, mund t'a lësh atë, atë nuk mund t'a lësh. Tani sos punojmë vetë, nuk kërkojmë punë, si bjem në qatë njeri ju. Tani atë punë që e kemi ngritur vetë, tani talëm, si të bëjëm? Si të bëjëm? Më jep një ju një mendim. Më jep një ju një mendim. Në policinë më tha që jota, je flitit e burrit e bagëtit. Burri, si vjetë bajti atje dhe nuk ka bërë një kasole të themë. Jo më tepër, për vetën e ti, ku të vete unë të flakë? Pasaj, kam edhe maman flakë në shtëpi, e kam 80 vjeqe, vetëm të vetë taj gjithë të vdekur. Një njërësit janë me halë. Ne edhim që është për të mirën e njërzimit, por aman dhe neve s'kemi shtë bëjëm. Nuk kemi qëfar të bëjëm. Po, në që vjarës. Po. Kam aplikur, por në vjarës në të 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 të